Po, nuk mund është me ndërtu pa ta se nuk e merë mundin kërkush ty me i ndëshku ata. Sa ta në qytetarë tu. Qfar paralelizme? Fatmir Bala, që është komandanti i njësisë speciale, që sot po e mbronë sovranitetin atje. Qfar paralelizme? Është i djegun ndur prej koktej Molotovit të hedhur nga protestus të vetëvendosjes. Besart Ahmeti, komandanti tjetër, që e mbronë tjetërën pik kufitare, është i lënduar, e ka njërin sytë lënduar, dhe ka qenë në gjendje të të mërshme, në gjendje kome ka shkuar nga të shikë. Para ca ditësh, ta bësh të ngresh paraleli me këtyri dy trazirave, edhe vrasis e në verë Zyberajt, edhe shok bombave në Beri, edhe moshtërimin e ndërtimit shkollave, që është ishë bërë agendave saftuara cilat ju e bëni, e mandej pas disa debateve tërhiqen e dhe thënin ne nuk e kemi thënë, ose kur e kemi thënë, e mandej në saktësht me data nuk përna kujtohet asë dheve, me tërheq paralele me një grupi të rive në Prishtin, të cilit edhe mund të hedhin gurë, të cilit edhe mund të jenë agresiv, edhe aparatit shqetëror, kriminal në Beri, kjo është problem, kjo është problem. Edhe kjo është me bo me qëllim me i krasu këto dy veprime që jënë totalisht pa krasushme. Se kujt i shkoj në interes edhe se agjit dhe kujna mund tjetë, unë nuk e ti. Realiteti zonë është... Edhe paradime me një protest të rime në qytetin e Prishtinës është skandalos. Realiteti zonë është që ti ke shku... Edhe jashtë se cilit realitet. Ti ke shku dhe ju ke dhënë drejt disa qytetarve e me i përdorë dhe strukturat paralele për me të rezistu. Ajo duku këtu. Absolutisht, se krasimi dy situatave të tila. Teoria, mos harroni, që teoria sa më e madhë presioni, aq më e madhe rezistenca, vlen për çdo shoqëni edhe në çdo fakt. Nëse më lejohet, sot në komunën e Leposavicit ke pas emrimin e 4 drejtorëve të ri të komunitetit serb. A i merrni ju për bazë këto gjëra? Që situata atje po vjen të normalizu, njerës po fillojnë me pranu. Zotë ma ato shi hene lezoje. Po kjo është një gënjështë e me punu me. Hene lezoje. Aj ti ka i minisi ka lajt, sot ka lajt, oj zuj. O, mos një bre. E bërë pas një një sot do të ka rajt, ato ose mujnë me qenë. E nësë ka rajt, ajo është diska qitër. Shiko, mos të më tëni ju me sëmë në derë shumë me operu. Qa është tërë, është madhe. Në derë shumë, do të madhe. Se na kemi përjetu kësë situatë në kuën tërë. I ndërë shumë, i pa ndërë shumë, a i po do në me kontribu. Bërë pak se kam reagime nga jashtë studios edhe dy reagime. Një për Nezhin, një për Halilin, do duhet të flasim pak për videot që vetëvendosja o nëzori opozitës, përseri videot i ka bërë, opozita e cila ka qenë gjatë ditëve të fundit duke u, me një varforme duke u fuqizuar, ose duke tentuar të ngritë kritikën në një formë tjetër. Branislav Krstiqi reagon dhe i Nezhmetin Spajiut, i cili është duke në ndjekur, thot të gjithë 600 pjestarët e mbrojtjes civile e kam braktisur Kosovës, nuk ka kënd të arrestoj më Kurti. Thot pyet e Nezhmedinin kë dëshiron të arrestoj Kurti. A i thot si pas Branislavit, thot Kurti ka rënë në Zamka, në Kurtin e Vuqishit, për i bje. Dhe thot Kurti ka rënë në Kurtin e Vuqishit. Kë të arrestoj Kurti kur 600 pjestarët si pas Krstiqit e kanë braktisur Kosovën? Nëse kanë braktisur Kosovën, dhe më thonë aje pas ka marrë situatën në dorë atje. Kurti? Kurti, po nuk e... Ju nuk besoni? Nuk e besoni që e ka rritë tërsisht ashtu, po si do qoftë kjo është një proces ku e nëse, dhe më thonë kjo është një luftë për me shliru komunitetin sërë prej këthetrave. A ju po thoni komunitetin sërë... Ti me shliru komunitetin sërë. Po pra.